Shqipëria do të mbetet në ndikimin periferik të stuhis që ka prekur Europën deri në orët e vona të mbrëmjes të dielës. Shirat dobët deri në mesatar do të jenë të prenishëm në pjesën më të madhe të vendit. Por ku situata parashikohet më shqetësuese? Shqipëria në fakt pritet që gjatore në vijim të mbetet në ndikimin e rrebeseve në zonat lindore, pjesa më e dukshme, ndërkohë zonat e ulta dhe bregdetit do kenë rreshtje më të pakta. Përmirësimi i situatës do të vijë gjatore të vona të mbrëmjes, ku pritet që bregdeti dhe zona e ulët të ketë vetëm pika shiu, ndërkohë zonat malore mbeten me rrebese. As pak nuk është rasti dhe vendi për panik. Kemi patur një ndikim krejtësisht periferik dhe krejtësisht të dobësuar në territorin shqiptar. Era, sipas meteorologes Lajda Porja, do të vijojë të frymë me intensitet mesatar, duke shkaktuar dallgëzim në det. Mbrëmë gjatë natës ka patur një forcim të ndjeshëm të parametrit të erës dhe nore të parat mëngjesit, duke bërë që deti të jetë me një dallgëzim 4 apo 5 ballë, ndërko pritet që era të mbetet disi problematike sot paradite deri le të themi në orët e vona të mbrëmjes, ku do të ketë edhe dobësim të ndjeshëm të parametrit të erës. Kemi një rënje të temperaturave në fakt sot dhe nesër në orët e parat mëngjesit. Përmirësimi gradual i motit sipas Lajda Porjas nga Meteoal pritet të nisë mes ditën e të hënës. Ndërsa të mërkurën, parashikohet rikthimi i kthjellimeve dhe temperaturave të larta të ditëve të shkuara.